Kryeminister, faleminderit për kohën. Si e vlerësoni paraqitjen e djeshme në Këshillin e Sigurimit? Si shkoi mbledhja e djeshme e Këshillit të Sigurimit? Vlerësoj se ka qenë një mundësi jashtëzakonisht e mirë për të prezantuar të arriturat e Republikës së Kosovës në Këshillin e Sigurimit. Ne prezantuam mundësi tona për lëvizje përpara dhe në procesin e normalizimit të marrëdhënieve në mes të shtetit të Kosovës dhe Serbisë. Një mundësi kjo cila është krijuar në nënheqjen e bashkimit evropian dhe mbështetjen e plot të shteteve të bashkuara të Amerikës, por dhe të NATO-s. Një mbështetje kjo që u rikonfirmua edhe gjen takimi që kisha me sekretarin e përgjithshëm të OKB, zotin Ban Ki-moon. Prandaj duhet të potencoj se progresi arritur në Kosovë, përmbyllja mbi këqyrjes së pavarësisë vitin e kaluar, reforma demokratike që po ndodhin në vend, njohjet e reja që po i vijnë Kosovës, vazhdimi qeverisjes efektive dhe efikase, për çka jemi vetëm se duhet bëjmë edhe më tepër. Ndërtimin i ambientit të sigurt për në Kosovë, si atë gjithë shtetarëve të saj, dhe vizioni e qëllimi ynë, jo vetëm që është antarësimi i saj në NATO, Bashkim Evropian dhe Organizatën e Kombeve të Bashkuara, është një çasje dhe një përkushtimi ynë unik i gjithë spektrit politik kosovar e në cilin të nko gjithë etnik qytetar. Prandaj, mund të them deri se ishte një mbështetje e re për Kosovën në angazhimin të saj afirmative për Kosovën, duke u konsoliduar me rolin e saj të paqes, stabilitetit, bashkëpunimit rajonal dhe pastaj natyrisht edhe evropizimit të gjithë rajonit. Kryeministër, paraqitja juaj dje, në fjalimi juaj në Këshillin e Sigurimit, në korin gazetaresk dhe atë diplomatik, u vlerësu si një paraqitje shumë gjithëpërfshirëse edhe mjaft e guximshme. Realisht argumentet tona janë shumë të fuqishme, janë argumente të punës, janë argumente të përkushtimit tonë, janë argumente shumë të drejta, punë të cilat i kemi bërë bashkërisht me bashkësinë ndërkombëtare. Ishte një prezentim gjithëpërfshirës, pasi që kanë kaluar 6 muaj që nuk kemi informuar, raportuar Këshillin e Sigurimit, kështu që ishte një raport edhe për zhvillimet në Kosovë, edhe të relacionit e shtetit Kosovës me bashkësinë ndërkombëtare, edhe në veçanti të ndërtimit të fqisisë e mirë të Kosovës me gjitha vendet të tjera të rajonit, për zhvillimin ekonomik, për rendin dhe ligjin, për kujdesin e vazhdueshëm dhe afirmativ që e kemi për gjitha komunitetet që jetojnë në Kosovë. Kështu që mendoj që kanë qenë rrethonat, ka qenë momenti që të prezentohen këto të arritura, ndërsa argumentet tona janë argumente shumë të qëndrueshme. Progresi është i prekshëm prej qytetarëve, vlerësohet gjithashtu prej bashkësisë ndërkombëtare dhe këto argumente kanë bërë që prezentimi të jetë, siç e thatë edhe ju, edhe i fuqishëm kuptimin argumentues, por në të njëjtën kohë të pozicionit tonë të drejtë politik, për shkak të dje për herë të parë, kam kërkuar nga Këshilli i Sigurimit që të filloj të punoj për nxjerrjen e rezolutave të reja dhe të krijojnë kushtet dhe mundësitë e reja për Kosovën, që dhe Kosovën e të ardhmen e afërt të bëhet pjesë e kombeve të lira, të bëhet pjesë e organizatës e kombeve të bashkuara. Në fillim të muajit, kur Rusia mori kryesinë e Këshillit të Sigurimit, e pyeta ambasadorin rus Churkin se kur do ta njeh Rusia Kosovën e pavarur. Përgjigja e tij ishte se kur ta njeh Serbia do ta njeh edhe Rusia, që u konceptu si një zbutje mjaft e madhe e qëndrimit tyre. Tash ju kërkut ndrimin e kushte rezolutës, de facto Kosovën në kombet e bashkume. Si u perceptu kjo? Si? Po, nëse bëjmë një rekapitulim të periudhës 15 vjeçare të Kosovës, gjërat kanë lëvizur në mënyrë dramatike në kuptimin e shpejtë dhe pozitiv. Ne vetëm para 15 vitesh kemi qenë të pushtuar, ndodhi Rambujeja, bashkëpunimi i ngushtë i Kosovës me bashkësinë ndërkombëtare, bombardimet dhe pastaj fitoria Kosovës. Në anën tjetër gjithashtu ne vazhduam procesin negociatave në Vjenë, përsëri Kosova arriti marrëveshje me bashkësinë ndërkombëtare duke refuzuar Beogradi, në që ndodhi dhe shpallja Kosovës e pavarë dhe sovrane,
tani kemi njohjen prej mes e 100 shteteve për shtetin e Kosovës, njohje këto që kanë të i kaluar gjysmën e vendeve të organizatës e kombëve të bashkuara. Tash ka filluar procesi normalizimit e marrëdhënieve në mes të shtetit Kosovës dhe Serbisë. Takimi vendimtar do të ndodhë me 2 prill, prandaj edhe argumentet refuzuese kategorike të Serbisë që kanë qenë deri te Rusisë që kanë qenë deri me tani do t'i mungojnë, sepse nëse ndodh normalizimi i marrëdhënieve Kosovë-Serbi, nuk do të mund të ketë askush ndonjë arsye për të justifikuar në çasjen kundër Kosovës, kështu që ky proces duhet kuptuar se nuk është vetëm për raportet direkte Kosovë Serbia apo Serbi-Kosovë, por ka një efekt pozitiv edhe në gjithë rrafshin diplomatik ndërkombëtar e para zbutja 5 vendeve të bashkimit evropian për televizor drejt njëjës së pavarësisë së Kosovës dhe pastaj edhe në Këshillin e Sigurimit që të mirën argumentet Rusisë për të mos e refuzuar antarësimin e Kosovës në organizatën e kombeve të bashkuara, sepse nëse normalizohet marrëdhëniet Kosovë-Serbi, atë Rusia s'ka dhe s'ka fletë dhe nuk e ka asni argument, por ne duham që të kemi raportet mira edhe me Rusin. Unë ndjekësha mundësin që në një takim të shkurtër para hyrjes në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit, edhe të përshëndetëm dhe të shkembej disa ide me ambasadorin Qurkin, lesej se edhe ata kanë filluar ta kuptojnë se Kosova pëndryshon për të mirë, rrethonat pëndryshojnë në rajon për të mirë, normalizimi i marrëdhënieve Kosovë-Serbi do të jetë interesin e dy vendeve tona, dy popujve tanë. Pra, ky normalizim edhe Rusinë do të lirojë nga një barë e panevojshme që ka marrë mbi vete për ta bllokuar Kosovën në Këshillin e Sigurimit. Kryeministër, folet takimin e radhës që do të mbahet me 2 prill. Nga ky vend i cili Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë fjalën çdo herë e ndihmoi, ishte krahu i djathtë i Kosovës në rritjen e këti rrugtimit qëllimeve. Si vajnë punë, qka pritni nga këtë takim, qka mund t'ju themi shqyqusve dhe bashkëdhetarve tonë nga këtu? Takimi 2 prillit do të jetë jashtëzakonisht i rëndësishëm, sepse pritet arritja e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve në mes të shtetit Kosovës dhe Serbisë. Aja që është jashtëzakonisht më rëndësishme është se tani qëndrimet e Prishtinës janë plotësisht në përputhshmëri me qëndrimet që ka dhe Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, është një qëndrim shumë i qartë, plotësisht në përputhshmëri me kushtetutën dhe ligjet e Kosovës dhe dokumentin e presidentit Atisari. Ka ndodhur progres edhe nga Serbia në drejtim të arritjes së marrëveshjes, mbes me optimizëm të rezervuar, kështu që të shohim reagimin që do të ndodhë nga Serbia, sepse tani ka refuzim aktual nga leadershipi i Serbisë, refuzime që kanë ndodhur në dialogun me Kosovën, edhe në Rambuje edhe në Vjenë. Kuroj që të mos ndodhë tani ky refuzim nga Beogradi, sepse është interesin e gjithë që të arrijet kjo marveshe për paqë, për stabilitet, për bashkëpunim dhe të përmbyllëm atë kapitull të konfrontimit një shekullor, të hapëm një mundësi të arrit të fqinësi se mirë si para kushte do mos doshme edhe për Kosovën edhe për Serbinë që devizum me shpejt, me mirë dhe njërë me cilësore drejtë antarësimi në strukturat euroatlantike. Pra ka ndodhë progres, marveshe nuk ka dhe jam me optimizum të matur se çka do të ndodhë në Bruxelles me 2 prill. Kryeministër, faleminderit që ta përmbyllim këtë. Ju patet edhe disa takime, takuat Këshillin Kombëtar Shqiptar-Amerikan, ishte deleguar në Shtetet Bashkuara të Amerikës në procesin e bisedimeve, ambasadorin Frank Wisner, ta takoni edhe kongresistin Elliot Engel dhe disa të tjerës. Si shkum këtu këtë takime? Unë çdo vizitë që zhvilloj e qoftë në New York, qoftë në Washington, pra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e shfrytëzoj për të takuar edhe me miq dhe mbështetës të Kosovës, me njerëz që kanë dhënë shumë për Kosovën, që tash 23-24 vite punojnë për Kosovën, që kanë qenë aktiv edhe në Kongres, edhe në Senat, por edhe në të gjitha administratat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga periudha e presidentit Bush të vjetër, pastaj për të vazhduar tek administrata presidentit Clinton, gjithashtu tek administrata e presidentit Bush të riut për të vazhduar dhe tash tek administrata e presidentit Obama. Këta njerëz kanë bërë shumë për Kosovën, qoftë komuniteti shqiptar amerikan, për çka i falenderoj jashtëzakonisht shumë. Roli i tyre ka qenë historik, është edhe sot aktiv,
mund të jetë edhe më dinamik, prandaj kemi diskutuar që të harmonizojmë angazhimet e tona të përbashkëta të këtij lobi shqiptar-amerikan që të kemi një përkushtim edhe me të avancuar, por duhet ju jemi gjithmonë mirë njës për punën të cilën e kanë bërë. Gjithashtu edhe takime që kisha edhe me ambasadorin Wisner, gjithashtu edhe me kongresmen dhe senatorët e tjerë, janë në takime në vazhdim në mbështetje se fuqishme për Kosovën dhe se cili për këtyre që ka investuar për Kosovën, sot ndihem unë të e për mirë që ata ndihem krenar për investime që kanë bërë për Republikën e Kosovës, për qytetarët e Kosovës, për këtë qytet më të ri në Evropë, me të armët e sigurt euroatlantike. Prandaj ne do të vazhdojmë të kemi këto takime, të jemi gjithmonë mirë njohës dhe falenderos ndaj këtyre njerëzve që kanë bërë shumë për Kosovën dhe në përgjithësi për shqiptarët. Kryeministër, faleminderit dhe suksese në punën tuaj. Faleminderit gjithashtu për ju.